10 aratisjet masive nga burgjet që tronditën botën. Dëgjojmë për aratisje nga burgjet që përfshin vetëm një ose një numër të vogël të burgosurish. Megjithatë, historia regjistron edhe raste të jashtëzakonshme kur ka ndodhur aratisje masive, duke përfshirë qindra të burgosur njëkohësisht. Në këtë video do të shqyrtojmë 10 aratisjet masive më të jashtëzakonshme nga burgjet në histori, duke i eksploruar këto ngjarje të jashtëzakonshme në detaje. Numri 10. Labirinti i burgut HM, Irland. Labirinti konsiderohej si një nga burgjet më të sigurta në Evropë, i projektuar kryesisht për streuar të burgosurit para ushtarak gjatë razirave në Irlandën e Veriut. Megjithatë, me 25 shtator 1983, burgu dëshmoi atë që do të bëhej aratisja më e madhe në historinë britanike. 38 të burgosur të Iras, duke përdorur armë dhe thika të kontrabanduara, morën kontrollin e një bloku qelish duke nënshtruar oficerët e burgut. Në një përpjekje të koordinuar mirë, ata më pas morën një automjet kuzhine për të thyer portën kryesore, duke lënë pas një skenë konfuzioni dhe kaosi. Guzimi dhe shkalla e aratisjes troqën vëmendjen e botës dhe nxorën në pa dobësitë edhe në institucionet më të fortifikuara. Numri 9. Burgu Kina 2, Kili.